Gresa merr vendimin e papritur e le Kosovën për këtë vend. Këngëtarja e njohur kosovare, Gresa Behluli, është njëra nga artistët që është shumë e dashur për publikun. Ajo është aktive në muzikë, si me projekte, ashtu edhe me ahingje familjare. Gresa vazhdon të jetë shumë aktive në rrjetet sociale. Përmes postimit e fundit, ajo ka treguar se është larguar nga Kosova për të kaluar disa ditë në Sloveni. Për lajmet më të reja nga vendi dhe bota, bëni subscribe kanalin tonë.